Të dashur miq, ditën e nesërme është një moment i rëndësishëm për marrë Kishën Katolike në botë. Në Rom do të nisë procesi i zgjedhjes së Papës së ri, apo siç quhet ndryshe konklava. Tradita e Kishës na mëson se Papa nuk është produkt i një mazhorance të thjesht votash apo i një vendimarrje vetëm njerëzore. Ne i dimë dhe besojmë se ai që zgjall Papën në vend para Shpirtit Shenjtë, nëpërmjet frymëzimit dhe ndriçimit të kardinalëve të cilët do të votojnë për njeriun e duhur për këtë kohë. Si të krishterë, nuk mund të rrim spektator të thjesht gjatë këtyre ditëve. Megjithatë, dhe në mënyrë të veçantë jemi të thirrur që të lutemi, secili prej nesh të i kenë kështu pjesëmarrës shpirtërisht në këtë proces kaq të rëndësishëm për Kishën. Ti lutemi Zotit për Kishën dhe për gjithë kardinalët që do të na dhurojnë gjatë këtyre ditëve personin i cili do të na udhëheq, do të na mësoj dhe do të na ndihmojë me u shejtnu.